A thot ti çina ke njekun. Çifsha. Ka njek më te. Si nevoj më na njek neve na ta çojm lokacionin ti çifsha dekmit. Na ta çojm në lokacionin arën ti çifsha dek të xholdy. Edhe ti nuk guxon me ordhën. Ti tani thua hetën Prizren, çifsha hetën Prizren. A na ty të lypim me dana ti neve. Burri plak. Ju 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 ju. E kum rrej njerë. Çuaj. Çuaj lo as mos fal aman. Mos fal lo se tani hyn zonën Shumica. Çifsha mutrën pell. Jo, shok, nuk jam kllazhorën, nuk mbjer shorti mua me ardhmën Prizren. Po aty të bëj çik e lyp meydan. E çit kena çu lokacionin, e kena thirr telefon. Ti na vallzu ku e vaj djon. Po kurva mu betun në rrosh fëmijën familje, tha veç manesa lokacionin po serdha. Tha jam burri ma legend Shqipëri, thash ti e burr legend se ti zgjuxon me ardhëç. Edhe që me shaninje, vajde. A ke lyp shanisën bezë? Çe shanija, hajde zëna. Po ti zvje, unë t'kallëzuva që zvje, t'ku m'kallëzu që i dhin brek t'herë ti. I dhin ti, ti dhin e ke pas, edhe kështu ashtu. A po t'ma n'kupin, arunin, gangën që i thot vetit, jimësu me ka prëllin ti, jimësu ti me dënë Shqipni. Ja ty me dëtë shkret me gjithë. Si dhe ka të rëpoja, ka lotë që i pa, ka, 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 ne kun ka mirë ditur, që ka ban, që ka që plonë. Edhe atje të qina unë në holgi. Si më shalet. Ajde ni. Ja, ja, në kur gjë nuk kam. Vi që di që unë e gangu nuk jom. Po kur dalë në rrugë, vi që dalë me vrahë. Për kur gjë tjetër nuk dalë. Më zëmë me rrugë. Se unë asë nuk i ke, asë nuk dalë në rrugë. Se mund rrugë të merë modhë i më po. Në 20 vjetë kime kalu ullën, s'ki më po një herë mu. Po kur dalë në rrugën e dalë me arsye. Ti ne kite pru neve. Ti ne kite pru të bo këmë vlozhë, të bo rrënë, të bo mashtrimi. Ti dhe shë... Së në shqira për ty, asë shokve tu. Të shqira për ty, vlasni lakët ta në shokve tu. E kush da që ullit me ty në tavërinu një avë shqira. A më rëvesh? A gangë nuk jëmë. Kur kushin nuk jëmë. A po ato palam, salim palam? Hajde mua, dakord, i kam në 2-3 lama, unë prej zhëlloj. Njësi janë speciale t'i kanë thyrë shkelma ty. Po, mu mi kanë thyrë njësi janë speciale shkelma. Dhe delta vrova në për të vrovës. Mu mi kanë thyrë njësi janë speciale shkelma, më loj. Me t'halal e kanë. O, lo, lo, lo. Ja ka kujtëvë të që pishkujnë anë frezaj, e pishkujnë anë shtinj, man, më lëpëllëca, që anë e ka kujtëvë që pishkujnë anë. Ta më trelljarë qifë. Qëtë një unë dhe të alojë, këndër i kanë me mërrej. Pasha alojë një. Që bëllu më sëfën poshë, zërë, të në malë. Po e poshë alojë më sëfën, alla. Që s'ko matë malë. Po se pëdallë pilojëpit, lo se të një ofi zonin gjysa mileti. Po e vlo. O, ma neta në uli zonin, bre. TikTok ja naulë. TikTok është më kanon për shabocin. Ja ta kalon. A ju kallzojnë juve kush është gangu? Kisha po sfort çaf më kallzu kush është gangu? Unë gangu nuk jam. As e kremi gangu nuk është. Jo yes. Na gangu nuk jam. Po ja i dhash sa ti kallzova që po po na kena ni gangu. Kena mo taku. Çio gangu për ne me. Na ina djem. Katë unë, që mi punë të tëna, po dhe nuk në akori për kërkan. Këta për cilë mi gjendë jenë për masë, mësë më në ndihë në isen. Shano, këshëre? Gjendë jenë për mosë si të këshë ju. Dëvë gëllin e ju me fullu mu. Ani a i sali i pala mu kërë. Sali i më që lipë këtë cigore për të vrovës. E më prizren për që lipë këtë cigore, cigore pala më që. A i sali i ka shku për një tërë bukë. Dhe djebë në qitë që të fëtë është për masë, në mështë të mbanë